dhe uh, persona të tjerë do jenë funksionar të lartë të drejtësisë që kanë të bëjnë me Olsin tjetër që është uh, Ols Çela i cili ka dalë në mënyrë... Po, krye e prokurori Republikës të Shqipëris, ka dalë në të Toyota Jaris, të qështja Toyota Jaris e cila ndodhe në netim në prokurorinë e posatshme. Me cilin rol? Uh, a i ka ndikuar në prokurorinë e apelit duke ndikuar që prokurori apelit e heqë dorë nga një ankim që ishte bërë nga prokuroria e rrethit gjyqësor Tirana asaj kohe, prokuroria mm -hmm. e jurisdikcionit të përgjithshëm tani dhe uh, veprimet që kanë janë kryer nga prokurorët e apelit përputhen me përgjimet të cilat janë konstatuar nga prokuroria e posaçme dhe janë uh, pjesë e dosjes, po edhe gjykata e ka konstatuar që kemi veprime të cilat uh, bien dashme ligj nga prokurori i përgjithshëm qort. ë uh, sipas jush dy olsa të mëdhenj uh, uh, në Thonjza ë do të jenë në shënjestër të spakut në vazdim. Dy olsa të cilat të cilët do të ishin ndërshkuar kohë më parë, mendoj që aktualisht ka ardhur koha që të vijnë para përgjithësisë. Tani, flitet shumë për përgjimet Sky, e që edhe kjo dosje voluminoze do të prodhoj të tjera arrestime, si kur se ndodhi edhe me ishtë deputetin e Parti Socialiste i Urgis Qërbja, por duke cikur u harrua kjo i fundit për shkakta sa i që ndodhi me ishtë presidentin më pas sepse ka edhe një tentativë në kushtetuese nga një padi e palës mbrojtëse të Pllum Gjokës që duket se po tentohet një lloj delegitimimi i përgjimeve të Sky and Crochat. Un mendoj që gjykata kushtetuese do të lej në fuqi këto përgjime për arsye sepse ajo ai vendim do diktohet nga gjykata europiane e drejtësisë e cila i ka quajtur të lishme këto përgjime në përgjithësi Dhe ato përgjime duhet të lidhen me provat të tjera të cilat prokuria posaçme i ka marrë dhe aktualisht ndodhet i pandehur ky shtetas. Mendoj që këtu do kemi një dështim dhe mendoj që nuk është kjo çështja që gjykata kushtetuese e, e reklamon me kaq ngul, por unë mendoj që çështja që më e nxehtë në gjykatën kushtetuese është çështja e sekuestrimit të disa pasurive të ushtrisë shqiptare, të cilat ndodhen në gjykim dhe së shpejti do jepet një vendim. Aty ka lëshuar një mesaj fort edhe kërë ministri duke thënë se duhet të, të gjukatat marri masa për eqen e sekuestrove të disa pasurive të cilat janë përfituar nga disa oligark në qytetin e Sarandës. Dhe mendoj që duke qënë se japin shumë reklamës të qështje, mendoj që do mbulojnë këtë tjetërën dhe ë, sh, kam besim që gjukata kushtetuse do veproj gabim dhe do eqit sekuestrone vendosu nga përgurje posatshme. Nga ana tjetër, to përgjime, siç e si që theksova, janë legalizuar nga Gjykata Evropiane e Drejtësisë, që është gjykata më e lartë në gjithë Europën. Pra, nuk mendoj se ka më lart se ajo. Është ka kërkuar shteti gjermane që të unifikohet dhe të veprohet, sepse duke qenë se në disa vende të bashkimit evropian gjykatat vendosin në mënyrë të ndryshme dhe për të unifikuar praktikën gjyqësore në të gjithë Europën, Gjykata Evropiane e Drejtësisë doli në këtë vendimare dhe aktualisht këto përgjime një nga të shtollë shteti. Të një flasim pak për eksponent të rëndësishëm të Parti Socialistet mazhorancës në tërsi që ndodhe në qeli për akuza të ndryshme, por sigurisht dominon korupcioni. Për shumbull, një ndërta ishë Ministri Shëndetësi si Lirbeqa, organi akuzës jo më largë se një ditë më parë ka vendosur sekuestro në apartamentit të ti në zonën e Lungovares në, në Vlorë, ju në këtë studio para pak kohësh në fakt keni thënë edhe që beqaj do t'i bashkohen edhe të tjerë ndoshta për shembull pasardhësia e tij, tashmë ministri i arsimit o Gerta Manasirliu për pak a shumë të njëjtat akuza. Ëh uh, siç e kam thënë dhe më parë, o Gerta Manasirliu është personon e tim nga prokuroria e posaçme, ka diku tek tre kallëzime, të cilat janë në hetim, kemi dosjen siç e kam theksuar më parë, është e dializa, sterilizimi që vazhdon akoma. Kemi edhe një sër të akuzash të tjera në kohën kur ajo ka qenë në krye të Ministrisë së Shëndetësisë dhe aktualisht mendoj që një ndër personat e tjerë të cilët do të bashkohet listës së gjatë të Partisë Socialiste është edhe zvendës kryeministja aktuale, sepse të mos që në qytetin e Vlorës ndodhen dy anije, të cilat janë paguajn 80000 dollar në ditë dhe nuk prodhojnë 1 megavat energji. Pra kemi një dëm të jashtëzakonshëm, kemi një generator të dytë që ka vetëm një përgjegjë si është zvendës kryeministja Belinda Balluku e cila edhe ajo është person nën hetim nga prokuria e posaçme. ë mendoj dhe kam bindjen që në çdo dosje, në çdo përgjim prokuria posatshme ka ka një person që del gjithmonë që abuzohet ose më saktë përgojohet, duke thënë që ne kemi miqsi, pra krimi i organizuar gjithmonë ka miqsi në nivele të larta politike që është kryeministri i Republikës. Të mos harrojmë që në këmbim të fshehjes së një krimi, Zoti Çyrbia nëpërmjet krimit të organizuar ishte personi i tret i cili arriti në në pikën më të lartë që u vendosi treti në listë në qytetin e Durrës, si pra që ishte i treti në Partinë Socialiste për të kandiduar. Dhe deri në këtë pikë ka arritur krimi i organizuar dhe mjaftohet me arrestimin e Zotit Çyrbia, por askush nuk e se si Zoti Çyrbia u vendosi treti, Çfarë merite kishte ky shtetas? Pra vetëm ja merit ishte që edhe sipas përgjimeve që kanë dalë, meqense ky ka kryer një punë një grupi kriminal në Durrës, grupi kriminal në shërbim në shpërblim të tij e ka vendosur të tretë në listë. Kjo është fakt. Er, ka dhënë përgjime. Pse nuk e toa, nuk duhet mjaftohemi ne ti bëjmë një reklam, një prokurie të posaçme duke thënë që u etua dhe u arrestua zoti Çyrbia. Pa dyshim, ai është një veprim i cili duhet të kishte ndodhur, por duhet që hetimet të vijojnë edhe më lart, duhet verifikuar deri në majat më të larta të shtetit tonë, sepse dje tashmë edhe autoritetet belge e, uh, kanë thënë edhe uh, kanë dalë edhe me raporte që prokuria posaçme është duke etuar me përzgjedhje, pra nuk është e, ajo është duke etuar dhe të të ndërshkojë çdo lloj autori apo çdo lloj personi që del në përgjim dhe është një krizi e një ndërprerje e marrëdhënies midis uh, shtetit origjinës që kanë ndodhur këto përgjime dhe shtetit uh, ton, pra prokurisë posaçme, sepse prokuria posaçme nuk vepronte sipas standarde që tetohet të cili do person që del aty. Dhe të mos harrojmë që për një periudhë kohë shumë të gjatë dosja Toyota Yaris ishte e fshehur, por vetëm me një hetim të thelluar nga autoritetet belge rezultoi që uh, ju dërgua prokuroris posaçme i dosje e kopësitur e cila nxori edhe këtë masë arresti dhe ka lënë këtu. Por janë një sër aktorë të cilët duhet të tetohen dhe nuk e kuptoj se çfarë zgjat ky hetim. Po bëjmë rreth 5 vjet që kemi përgjime të sky, që nga viti 2019 deri më sot dhe nuk kemi asnjë rezultat konkret dhe nuk kemi asnjë lloj përfundimi. Sa do zgjasë kjo? Nuk mundet që një prokurori e posaçme për atë nivel që është krijuar të, të arrijë në këtë pikë saqë të merret vetëm me skajin. Këto përgjime duhet të ndahen dhe prokurorive të tjera në përrethe që të punohet në grup dhe kjo të zbardhet në në kohë sa më shpejt. Mm. Gjë që nuk ndodh. Këto përgjime ka vetëm kjo prokurori dhe kjo është e çuditshme. Një dosje tjetër të të uh, shumë e njohur është ajo e aferës Partizani. Thuhat që situata juridike të paktën për kreun aktual të Partisë Demokratike Saliberisha do të rëndohet shumë shpejt. Keni informacion? ë uh, po situata juridike është e rënduar për arsye sepse ai nga person në hetim kaloi personi pandehur tani do kalojnë gjykim dhe në sa vjen edhe faza për të cilën kalon zoti Berisha rëndohet sepse dyshimi është akoma më i lartë dhe deri në një pikë që do ngelet një fakt penal i gjykuar që do e të majtë masën ë përjashtohet në burgun për zotin Berisha burgun nuk përjashtohet për arsye sepse pavarësisht masës së arrestit që masa uhum. në masa rresi nuk mundet të dënohet një shtetas me burg, ndryshon faza të dënimi, që te dënimi nuk e ndalon asnjë person gjykatën që t'i japë një dënim me burg, qoftë edhe për zotin Berisha. Ëm flitet në për korridoret e gjykatave se do dënohen rreth 15 vjet të dy, pra 15 vjet për për person, po. Maltezi dhe Berisha, por kjo ngelet për të parë deri në fund. Po me atë ide që ka ecur dhe Zoti Dumani ka thënë që gjykata afërmën çdo vendosin çfarë thot ai apo çfarë shkruan zoti Dumani dhe për këtë arsye mendoj që kjo dohet dhe vendimarrja qartë sure. kundrejt zotit Berisha Uh, ndërko, për punën e deri të të spakut, sepse kjo është kryelajmi dhe vetëm kjo analizë bëhet kudo në do ambjent, sot që flasim, uh, si do da komentonit jo? Me këto goditje të majtas, djathas? unë nuk shoh goditje majtas djathas, Unë shoh disa goditje të cilat janë sipas interesave politike të njërës pale apo palës tjetër. Ë nuk shoh cënim në nivele të larta të Partisë Socialiste sho uh, që të arrestohen një deputet, uh, arrestohet një deputet uh, dhe jep dorë që pra jep dorë që para se të arrestohet. Jeni pra, me versionin edhe ju që s'pak është i kapur? Do të thotë un uh, kam në mbrojtje. Se ju sa po thatë që do i arrestohet vllai, kështu që je poshtë kjo kam, se kam afermanç? në mbrojtje, kam në mbrojtje disa emisione investigative të cilat në punën e tyre kanë dhe korrupsionin që e, e luftojnë si fenomen. Dhe kemi disa të pandehur për korrupsion aktiv. Un apo çto, qytetar shqiptar ngre dyshimin se pse korrupsioni aktiv në zot, në rastin e Zotit Meta nuk është ndëshkuar. Pra kemi dy raste që Prokuroria posaçme uh, i ka konstatuar dhe nuk kemi ndëshkim pra nuk kemi as sekuestrat pasurive as të tim pasuror për këto kompani, për këto shtetas dhe nuk kemi as një lloj masë tjetër, pra minimalisht detyrim paraqitje. Siç u b Zotit Bektash, mbiemër nuk e ditë rasti Zotit Zotit Berisha, të pra. Te afera Partizani, po, Po, te afera Partizani. Be, bektashi ka mas arresti, ndërkohë te rasti Berisha nuk kemi me mas. Pra është arrest shtëpi Zotit Bektash, ndërkohë Zamir Mane nuk ka mas. Dhe të, të, shtetasi tjetër që ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, kemi një neglizhencë këtu të qëllimshme, mendoj se pse prokuroria posaçme di shumë mirë që korrupsioni aktiv dënohet ashtu siç dënohet dhe korrupsioni pasiv, pra të dyja dhe pasivi dhe aktivi dënohen. Dhe në rastin konkret kemi selektim. Pse? Pse ndodh kjo gjë? Dhe kjo ndodh, mendoj unë, apo çdo qytetar shqiptar ndodh vetëm për faktin se e, kemi ndikim, për faktin se kemi një dyshim për korrupsion, pra ngrenë qytetarët e jonë dhe kemi uh, një uh, jo autoritet të prokurisë posaçhme. Pra prokuria posaçhme nuk ka të nivel sa të godasin këta lloj politikanësh, këta lloj biznesmenësh. Uh, ë Nga ana tjetër, uh, mendoj që Zoti Olsi Rama do jetë një goditje vetëm për të balancuar luftën politike midis dy dy kampe, pra opozitës dhe pozitës.